Në dyqanin tonë ju gjeni plot produkte, duke filluar nga më ekonomiket dhe deri tek ato që janë më në modë të momentit. Ky për shembull është një set i kombinuar me disa nga produktet të cilat janë goxha trend dhe vijnë me çmime shumë ekonomike. Siç është ky set, i cili është velvet me tut dhe plus, materiali shumë i mirë i plot, një tutin me këtë arushin shumë të bukur dhe me jelekun për t'i dhënë ngrohtësi akoma më të madhe bebit, doreza plus kapuç, një batanije nga këto të reja që kemi sjell me pellush dhe thurje nga jashtë, e cila gjithashtu vjen në disa ngjyra. Kemi vendosur një peshqir 100% pambuku, një napë të fanellatit dhe një napë pambuku për mbulim. Dhe është një super set i cili vlen nga 58.000 lek në vlerën 50.000 lek dhe dërgesa falas. Po janë dhe një palë çorape të trasha që harrova t'ju përmend. Ju mund të bëni kombinimin tuaj sipas ngjyrave që ne kemi në gjendje ose sipas ngjyrave që juve preferoni. Faleminderit!